Gentin. Po bën një... Oturi! Po. Gentin sot e kena shumë të sëmurë, është me grip. Po në fakt Gentin është me 39, ka gjithë faqen dhe nuk e ka treguar i shkreti. Po një duar nuk tinde ta një shumë. Nuk është problemi këtu. 20 minuta para se fillon të shfaqja, një vajzë shumë simpatike më ka bërë një super gjilpër. Kisha që 4 vjetë pa bërë gjilpër. Tani e ke problemim në vajzën a me gjilpër? Se ka ndryshuar gjilpër, nuk bëdë më këtu botë diku këtua. Hajde, mirë. Da të vëndi që sule shdot. Okej, po bëjmë një audicion për këngëtar të rinj. Dhe da duhet një uri, ju të dy jeni antar jurie, më mpyllni komunikim në salën. Do bëhem unë kryetar se jam kushuriri për nari televizionit. Okej, unë po bëhem nën kryetar, apo të bëhem unë kryetar, mami? Jo, unë kryetar, ti poshtë kryetar. Më vjen keq, unë jam intelektual, kam metafora në tru. Unë shpa pjerë se intelektual ti, unë kam 6 diploma, i kam marrë për i vit. Okej, okej, okej. Më fal një sekund, ata lem që të bëhem unë kryetar, a ti pse? A ti pse? Sepse metafora është kryesoria. O, nuk më plas metafore, jam kushuriri për nëjë televizionit një për historija. E po mirë. Ka për të fitu, a i që se mund, e mund si është patriot nga fshati jonë. Atere me që nuk paske një, nuk po gjeri do të gjune për bashkët konsensusin, unë thras kryetarin e jurisë e vendosun, zoja dhe zotrin, kam derin të prezentoj, Kozbat Dushin! Jem papuqi! Juli, për ty jeta është një metaforë. Kenti të mungon sensi i besimit. Përshëndetje. Ju jeni me të vërtet një metaforë. Përshëndetje. Përshëndetje, po jo nga Furnalta, këtu nga... Gëzohem. Jo në edhe si po përshëndetje. O, zot, kam qenë një vjeqë gjysë ku t'kam patu kënur. Kozlaj. Urdo, urdo. Po. Unë, kjo është kolegu im. Urderoni, zoti kryetar. Neve jemi antarë të juris, unë jam koqifozi, edhe e kam fiksim metaforën. Metafora! Afroje pak shtu t'lutem. Sa ko keni u të dy që mereni me muzikë? Unë dje. Po ti, po ti. Unë kam dy kasetofona makine me CD, edhe e kam fiksim violinqelin. Diti bjeshti? Jam marë po me e vua t'u në cep me kujtu tjetë ku shetë disa i zhjua. Ta shkosh, kjo vetëm për ta parë, e? Po. Të shi ne du më të zjedhim ca talente këtu. Atere, ne kemi jurin tashma. Kryetar jurie është Kozma Dush. Miserde. Mi e shpimi qëmimi dhe të dyta asë një e qëmimi parë. Dy antartë e jurie se janë njëri kushuriri pronari dhe tjetri Mr. Metafora. Letë vi konkurenti i parë. A i ka barë vesh që ka vesh për muzikë. Hajtje konkurenti i parë! Mi mbrama një. Mbrama! Duhet të thoshe... Mbrama Tirana! Pse keni ardhur këtu? Po, më kanë thënë që kam vesh. Shiko, ti vesh mund kesh, mund të thonë, mund të kenë thënë që i edhe i gjatë, edhe... Po ti ke marrë gjërësi këshu, gjatësine ke marrë këshu, ti nuk ke marrë këshu dhe si kësete. Edhe këto veshën ti ke të më dhejnë këshu, po të... A t'ja bëj pytje, më falë, t'ja bëj pytje, ato parabolat me dy koka i kje apo me tre? Ha? Kokat e saqit, me dy koka i kje apo me tre? Nuk një gjoj, nuk një gjoj, nuk një gjoj. A një gjoj? Ja. A, pas ke harqu vesh kot me metër katërorë. Te gjoj buzët. Po t'i ezesh pak më shpejt, ngrijesh flutori me ato. Ta shti? Si dumbo. Si dumbo. Qfar kënge metaforike do nga këndosh? Nënë portokale. I pyjtje kam, pse nënë portokale dhe jo 8, 7 portokale? Jo, nënë portokale. Jo, ka fjallin, jo nënë, 8, 7, e ka nënë, babë. A, si me Tereza. Nënë, është portokale, nënë portokale. Po thuj mërë poshë portokales, thuj poshë portokales. Po, urdo, zotë i kryetar. Po, që kur thua nënë, ti duke që kur thua nënë, 8, 7, poshtë portokales. Poshtë! Po, pra. Nënë! Po. A e ti ku që ka bërë këtë këngë? Edhe ku qytet jesh kjo këngë? Është shqiptare. Po, mi, muzikeleta po populore. Autoktone. E, ka bërë një shoku jo? O, kjo është një kompozitor shumë. Urdo, falë, profesor, ku që ka bërë këtë këngë? A e dhja i njërë? Po ku dhja i atje, ki pas jeshe... Atere fiksohet atish, këtë këngë që do këndosht ti, është këngë vlonjate, populore, kompozuar dhe kënduar nga mjeshtri Reshat Osmani. Aaaa!
Bashk me Konstantin Thanën, e ka kënduar të dy duet. A shefti? A sheftëshi? Tregu, në regu, mirë, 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 mirë. Urdo, a i sigur që se ka bëjt Gjibani këtë kongën? Ta në portokale moj, të ndala unë ty, lullet e limonit moj, ta vini në sy, e ngrije kongën në të moj, se ma zoti mali, vite kushonu të moj, arëm portokali, oh! Unë jemi mendimi që djalit fitoj çmimin e parë. Edhe unë mendoj që ky djali ndoshta nuk është një metaforë, por mund t'i vëmë dhe emrin artistik Mirushi me durë vogla. Do me thonë, ai duhet ta fitoj një çmim të parë, po them unë. Por më vjen keq tash. Tash i shiko, ai vesh mund të ketë, po jo për muzikë. Ai vesh ka mund ta thërresi në perukë, kthen kokën majtas, djathas. Po për muzikë. Shiko, ti shikoj paraqitjen e këtij, shikoj, ky ka ftohtë në korik. Ta shikosh ti. Ka ftohtë në korik, një, dhe e dyta. Po, qartë, qartë. Lera që është stonuar një. Komplet. As ritëm zban as një. Por çka u bën këto çmime dhe jap çmim të parë thotë ky. Çka u bën, sigur jep. Po s'ka asgjë, një çmim parë të japim djalit. Profesor, më fal se po të hyj se tash mos ta bëj si ekspert. Djali mund të jetë i stacionuar. Djali mund të jetë i stacionuar. Është i marinuar. Ai marinuar. Është i marinuar. Fal gal, po i pyetje. Po. Po, apo ani Jova, ani Jova. Po, po, po. Ça do e kisha marr për Zagar? Call me. Për jashtë. Call me. Fantastik për gjuhët i lepuri. Si si kuzhinier pakistanez. Albano, ti të sillesh risi në rrymat muzikore. Hajde tjetri. Hajde u naza dhe një se ikëm! Për studeti, për studeti! Për studeti! Hajde! Po, po, po. Hajde! Si ka duat mirë? Pa më rakë. Qa e këja qipë më? Që sini? Êshtë një qipë më vejë? Jo, se ka me dy, ka me qipin. Prit, prit, prit. Atire, unë... Urdro. Më falë, si e ke emri nga Vjenë dhe qa do këndosh? Tari, e ka me mirë. Si? Tari. Tari. Bujar shkurt Tari. Tari. Po. Jo, jo, bujar shkurt është Jari, Jari. Po sepse më ka ngelur Tari kështu. Ha, Tari. Sa kënga do këndosh ti? Nisi të dëgjota se u kam për të bërë një hyrje të xhat, po do më falni. E marri mend se doli në televizor përpara për shkakun 2 javës, 1 muaj, sa ishte kjo doli televizor këta grekët. Po ti djal. Se më falni sekond, më fal. Këta grekët se kishin emrin Agimi Art, se thosin do postojmë Siprin, Siprias deri në Berat, se ta thosin kështu ca zera sa greta grekët e fort kështu. Ka përgatitur një këngë për ata. Mirë, mirë, vetëm. Ata këndoj këngën për ata grekët as apo jo? Një sekond, mos u nxef. Fol ka dal me të parin, okay. Me të parin se na shtatrove lëre. Ata këndoj këngën për ata grekët as që do na pustonin apo jo? Ta këndoj këngën për ata grekët se na pustonin? Gati, hajt. Gati, gati. Ta kalali motrën spi. Ta kalali motrën zan. Ta kalali motrën zema. O sa sun ta du. Hajt na pusto tasi. Mirë dhe motrën me vete. Hajt, pasi. Përshëndetje, hajde ti, i ka sa, hajde këtu jemi, hajde, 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 hajde. Ka një sugjerim, kudo? Një sugjerim që kënga të marrë një metaforë, po? Unë mendoj ti shtosh aty përveç modës dhe ca ropë shpije në ona që të kjo. Unë të kjetë i vlajti, unë të kjetë i vlajti. Bilesh, bilesh, të marrë një metaforë, mund të fuzim ta gangsterat e Macedonisë, Serbica, da që merim e siptarë. Këtu i kemi të zitë, ja u kemi motra dzanë. Ja, di. Pati. Babut, je i madhe dhe i vogël së basku. Iga! Qa pa? Do të mendoj një qëpim dhe për këta. A ma thot një i qa tha? Po jo, foli për do motra. Hajde tjetri e unaza dhe njësi ikëm. Erplin, korupcioni eksiston dhe brënda artit. Tjetri! Po kur? Ha? Si e... Si galuat? Tjeta. Rëqel Gjavori, nga mami. Po mu? Si Gjade, nga Gjyshja. Po mu, lesht, e? Ska, dy vota më duen. Okej. Ate, në i vend... E meriton për ta të gjojmë. Në i vend 3-4. Shiko, më vjen keq. Nuk... Ti nuk duhet të këndosh, fare di.
Ky e meriton çmimin e parë vetë. Jo, jo, qendrimi ka interes. Apo robi super si xhatet është, ha. Jo, jo, një sekond. Jo, profesor. Çoq jo çmimin e parë me recen. Po mos mësoni gjë. Po mos mësoni gjë tash. S'ka metaforë djali. Po vetë tash çmimin e parë me recen, jetë rezidi. Po shikoj çfarë paraqitje ka, shikoj tash. Pallone xhinse të përthyera pak, shumë mbi kputç. Ripin e ka të mirë, dorën e ka të futur çik. Ku more? Ku e ka dorën më? Janë xhep, xhep. Janë xhep, ha mirë. E kanë xhep. Ndrek, ndrek. Kjo që e meriton ai, këtë pulovrën e ka me vija, kështu bukur jak ve. Po. Kjo që e meriton. E meriton, po mos msolli gjoj, vetëm ju jo solli. Këndoj diçka. Po këndoj diçka. Po nuk dit këndoj. Po mirë le të këndoj, do ta dëgjosh ti. Kjo e meriton, këndova. Po çat këndoj unë? Ço këndoj? Ço këndoj? Ço këndoj diçka, një këngë nga këto këngët e njohura të repertorit. Ti këngëtarëve të njohur të repertorit, ti këngëtarëve të njohur. Këndo. Atë s'kishe marrë as shihet. Po ça bën ana maliqja? Ti nu ne nu ni nu ne nu ni nu ne nu ni ne nu ne nu ni nu ne nu ni nu ne nu ni. Alo. Ta filloj edhe një herë se po vjen edhe një herë, edhe një herë. Tinu ninu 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 ninu. Çan të idiota më vëlla. Alo. Amor Juli. Alo. Më falni. Po Julo. Po Jul. Se ti merr njëri telefon tallën ta. Ashtu po zilen e celularit më. A mund ta provoj? Era, desh, ti bëj atë. Ta kisha provuar do major. Hajde marr do major, hajde ti bëj. Të vi më punaj. Po është të bratë celular i gjepo, ma. Kujti dritët këtë celular, o papu. Dilja, dilja. Tjetri! Si për duke në konkurentat, papu? Që kemi konkurentat e fort. Ja, kështë. Pregatitur janë. Janë të mirë, janë të mirë. Kanë metaforë. Super talente. Supi dhe Lisa, keni parë shumë filma Tom dhe Jerry. Ajde! Dy për një herë, është? Ajde, ajde. Një bjonde dhe një brune. Një bjonde dhe një brune. Si jeni mirë? Mirë. Përshëndetje. Nga jeni, moj vajza? Nga Tepelena. Kjo përshëndosh, po ju? Jo, unë jam nga Tirana. Po, po... Jemi motra. Jeni motra. Po, jemi motra. Po, për ku? Për ku jeni këshu? Për ku? E pas keni patur mamin shumë të mirë. Unë jam i mendimi që vajza duhet të fillojnë zhvishen. Jo, të zhvishen nga emocionet. Nga emocionet. Ah, okej. Vazhdo një vajza. Të rrim shumë. Okej. Tani, do këndojmë një këngë. Po. Ah, nuk do këndojmë një dramë, po këngë pra. Ah, të këndojmë. Gjdo më në gje... Më falë, më falë, qa këngë do këndojmë jo? Dysho që nene duhemi si motra. Falë. Se nuk e ndoni atë këngën shumë të bukur, dy shoqe ne dhe duhemi si dashnore. Po jo, jemi motra. Më falni ju që do këndoni këtë këngë. A e dini kush e ka kompozuar këtë këngë? Po, po. Kush? Kush? Këtë e ka bërë në vitin 1992, Bojken Lako. Qa furë? E kam të sigurt. E ka bërë Randa me Irmën. E ke gabim. E ke gabim. Këtë këngë që të këndojnë vajzat është Maja e muzikës shqiptare. A, e di ku qështë, e di ku qështë. Maja e muzikës shqiptare është Maja. Po vetë dhe Maja. Ja, a i hynë në elitën e kompozitorëve shqiptare të muzikës letë, profesori i madh Akim Krajka. A, shështë. Shikondi! Ne ti t'gjojmë. Ti t'gjojmë? Po shqipë sa njëra që që kemi këshu. Të fillojmë ne? Mund të fillojmë. Fillojmë më raftë, pika më raftë. Gjdo më njësk, bashkë në shkollë shkojmë, nuk dhe kryqë, një djallosh në alonë, buzë qeshë, bicikletën nge, nuk e di, cilën nga me prejtë, në në torë, është gjithu këtë djallë, pizë shradaj me të gjallë në alonë, një në bjecin sharë, nuk dhe qeshë, bicikletën nge, nuk e di, cilën nga me prejtë, Në gjurë e një si hodra, një të shumë një, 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 një të sh
vajza. Po qa bëni kështu me ti e vogla i pe asaj me, apo qo e madhe ti për ty? Ajo më për shikonga! O vajza! Po e shumë kej, po qa bëni kështu? Ja, o vajza! Në më në e! Ja, o shkena që qenjë. Ja, Çeki. O vajza. Okay. Ni se kom. Mine. Mine. Po çon ma ok. O çon ok, tek. Spadi me nga qielli. Po çfarë bën? O vajza, na vësi që shijat. Facebook gjithë. A çka goca shaj të goca sot e ti? Po ja, po çka. Lumaj si kam i marr për gru. To bën pra paskene, jo këtu skene. Jo, jo, po pra paskene, po skene i bën gjithë hapta se ku dush ti bëhet. Egi, ditën punëtor, natën kantautor. O zoti më. Oh! Po, e. Më vjen, më vjen. Më vjen kam një pyetje. Kam një pyetje. Si ka mundësi që përveç 200 vetave këtu gjithë budallë të umblodhen plak? A mund ta di? Ka dalë lajmërimi ke shtylla prandaj. Ah, baba. Pum, pum, pum. Më falë. Si quhet kënga? Erdi pranvera. Kush e këndon atë këngë? A ti ti kush e këndon? Po, e di. Kush? Kozma Dushi, i madhi. Ta të gjojë, jë. Ha, dhe ma buqë, ha, dhe këndon. Këndon, këndon. Aja, dhe ma buqë, he, he, he. Befas në erdi pranvera, vajti mami o me baba tjera, vajti babi o me mama tjera, u trokin dhe hapi derën pranvera. Aja, më vjen kejti, më vjen shumë kejti, të gjeneron kënga di. Asoj, shka ta rafi. Nuk e dojë dhe, kënga këndohet këshu. Hale më mërë. Nuk ndoje dhe shukë kënga, më vjekë kënga. Atere, atere, kam shumë emocion. Kam shumë emocion. Për para se të këndoj Kozma Dushi, iftojmë të gjithë, edhe enin dhe akordet jenë në skenë, do të mbyllim me këngë që që ka hi e programin, me të mbavin babusin tonë. Hajde. Gitarë. Leta shoj e gjithë në si e këndon Kozma i këngë në erdi pranvera. Ja, plotësisht i bindu që e këndon shumë mirë. Marë gitarë. Ta që më falë, okej, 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 okej. Ta shtje, nuk për e beja pjaceren, po vetëm po citoj vargun e parte a pjaceres. Sonte më the, unë dovënojmë, ti fli po derën mos e mbyllë, dhe unë të prita deri vonë, dhe shok u bera me një yllë. Se parqerët mua tëra, yre ti më the e vi pranvera. Qyre perishën ju kam pritur, të më vini pak të rogitur. Qyre perishën ju kam pritur, të më vini pak të rogitur. Si ty motra pranrini, ju të dyja veç një mërkini. Ndaj nga njëra tjetra su mba juna, si se këtua më shumë. Sot më sonë tje dhe pranvera, një rëndim të blet e këtera. Berishëm shikoja dhe mendoja, se zërin zëmërë si një fatë më foli. Vërtet Gjostina ta da emrin, apo emrin ty ta mori. Berishën
shikoja dhe mendoja Berisa, Berisa Si e flasë të foli Për të kjoftina Ta ma emrin Apo emrin ty ta mori Zonja dhe zëtë i njës apartamentit të gjithë Në një platë të kjitë të shkortë Për të shma dushin, po Falë, falë Kozma, ty sa dhanë asë njerë qmimin e parë Me që sa dhanë, ma pacin faqet e zes Apartamenti dy kësle t'jep qmimin e parë Sepse e njëshit dhe tani Ishte Kozma Dusi dhe Eni Koci Një duat të qitë të forë Falemderit gjithë që në ndojnë Falemderit aktorve Falemderit publikë që ishte në zalë Ata që në ndojnë nga shpia Takohemi të djelën e artë Këtë në të zërë